Ju duhet të ndajeni në tre grupe. Romeo, si finalist, do të zjedhë në skuadrën e ti dy banorë që ai mendon se duhet të shkojnë në final. Si tani finalist. Tani unë Edin nuk mund ta zgjedh sepse Edi është jo, sepse tjeder. Edi është vetë. Meritoni një edhe Julin dy. Robi të regon në fityrën e vetë në përmjet veprimeve që bënë. Dërsa Heidi, duke që në televotim të përhershëm, do zjedhë në skuadrën e saj dy banorë që mendojnë që nuk duhet të shkojnë në finale. Francesca dhe Graziano. Okay. Ate që ne prisnim nga Romeo e bën Heidi. Pra Heidi, edhe pse është në konflikt me Eglën, edhe pse nuk e duan si çift Eglën, ajo përsëri e shikon në finale Eglën. Tre banorët që ngelen, Egla, Roza dhe Riola janë në një grup vetë. Skuadra fituese do të ketë një avantazh në lojë, ndërsa dy skuadrat humse do të kenë një disavantazh. Egla do kisha zgjedhur Romeon, po të isha në pozicionin e Romeos sot. Për të kthyer nderin, për të qenë mirënjohës. O Dendi Boy. Mos haro që unë çam. Po rrimë Dendi Boy. Dendi Boy? Çfarë Dendi Boy moj? Atë Lorin. Moj zonj. Romeon. Është i vogël. Dendi Boy, i them. Je e dëshpëruar për situatë zëmë. Jam shumë e dëshpëruar për situatë. E dëshpëruar për situatë. Ju po tundet nga do. Pozicionohu Egla, je 47 vjeçë. Me veten time jam e pozicionuar. Pozicionohu. Po ik më pas zot, o Dendi Boy. Pozicionohu. Ka filluar të shqetësohet se kujton se është nga to. Zhigolo, Toy Boy. Dendi Boy është një çunat që i pëlqen të krijet ashtu, të eci kështu, të ishet bukur, jetë protagonist, të bjerë në sy, të femra. Dushimi me te edhe me, është unë të them Dendi Boy dhe ti zdi qa po të fejnë. Po se di me se nuk është fjallur shqip, më. Po nuk është, për zemë. Shumë shqip. Ik në Big Brother Rumania, qa është? Është gjuna, që nuk do kjesh një situatë e spirë. Ka një finalist të parë, Romeo Vesha. është gjuna, lere publikut, ja le publiku në dorë, vendosë i publiku, ti nuk e kohë që të vura e mena që. Ja, kjo është a njeri ju. Edi Bacet, që që lobe dhe ti. Kjo është a njeri ju. Kjo kontradikte e Eglës mos pëlqen fare. Njëherë të thotë kam xhan, pastaj të ofendon, të shan, të thotë nuk e meriton. Dhe pastaj ti çuditesh pse unë them ti nuk e meriton? Do të thuash mua buskalti, nuk është një vojë. Do të thuash mua buskalti, kolegët një që si një. Se. Buskalti është ai që ke zdu. Zdu. Se se pa fytyrë. Po buskalti atë më 100% kjo ka për zgjedhjen. Ka zgjedhjen po. Po ti s'mund ta zgjidhë atë. Ti është shans. Ti je në terma katastrofë që s'të ka thënë edhe të pretendon që të... Kjo më tha, ti nuk e meriton, mo, je i dobot, je një zero, je një kështu, je pashtyllë kurizore, të gjithat. Zgjedhja e Romeos në logjikshme dhe koherent me qëndrimet e ti dhe idet e ti, meritoni e shoku vetë dhe ka deklaruar që e do në finale, dhe i ulin për arsyen që ka dhënë shumë. Ka vetëm hallin e byçës së vetë, asë një hall tjetër e zemë. Ja kap t'ja mëroja të krevatit si se të duroj do të më aty ofën. No, da të keqëm. Se bëj kurën në rëzës jam pa edukatë. Edhe i di në nivelin të iku, iku, keni gjetë njënë tjetër. Pse jam bukë shkallun? Pse jam bukë shkallun? Pse jam bukë shkallun? Sepse jam? E di sa... Unë nuk degradoj, si s'degradon ti. E di sa sytë hapur kamën? Si s'degradon ti. Edhe shetë vetëm për të lojë. Unë nuk duat bëjmë pis me atë nivel, më. Qofte Egla, qofte Juli, e ka shitë vetëm për të format. E ka bërë ftyrën baltë. Po Igre mbushu Kastravec. Igre, turist pets. Ti e gruaja më banale që më kam për në jetë. Okej, na rrumë shkëpucës. Ti a geruajt vetë vetës. Romeo më është më pakur, si që më shef me të asypshu. Sigur dhe më hajë bukën, ka qërejlat, që që ka. E ke qik me vetë një gjënë. O zoti ma. Një një fuqër e madhe. Po flimë ati se je në krevat dopjo, meru me në i gjorë, i ratë. Romeo nuk të ishte në që kundi në këtë lej pa qiftin që ka kryuar, absolutisht. Po zuri veshaj, leshaj, vdicha. Po lere mbi emrin ti, mëse mësë po të prekas të emrin. Se më veshaj të thash mbi emrin. O njeri banal. Veshaj të thash, mësë ta deformova. Veshaj, leshaj, më zuri veshaj, leshaj. Veshaj, leshaj, shumë e shumë tuar, së po mbaj të të mëmë. Po e pa ftyrë, po të cem prapë me. Je shumë anadollak, më vjen kejsh, Dendi Boy. Niveli zhglë. Interesat që nga një shkipë në atër barku më bëjkë. Pa ikë, se në atër barku më bëjkë. Romeo prejket normalisht. Nuk është për shemë si unë që në momentin që nuk e ka
konsideroj më një person shpërfillje totale dhe jam rahat. Me ul në punë atë nivel me aksion nuk e bën, nuk është në tipin e tij, se pastaj ndodhin ato që ndodhin, ndodhin ato bisedat siç ndodhin me Julin. Dy janë në këtë shtëpi. O do zihesh, edhe okay, jam me ty, ti e din. Mos majm rena, pa rrit te niveli i saj. Bëj debat, bëj diçka. Ose do e njërosh. Zgjidh njërin. Pas ati prajme që unë shpalla finalist, unë realist duat që shoja çdo gjë me Eglën. Jo, nuk në një, mrap, nuk një limite.